Ja ku takohemi ditën e sotme të nderuar miqtë e mi për të sjellur pranë jush lajmet dhe ngjarjet më të fundit. Dy ish banorët e Big Brotherit, një çift që në fakt u fasionuan publiku pas tyre, një çift që na dhuroi shumë dashuri, një çift që nëpër intervistat e tyre na premtonte një lidhje të gjatë, të bukur, duke edhe menduar që do të shkilnin në atë altarin e kuq të dashurisë. Tani, vinë do reagime nga Instagramet që ne në fakt na krijojnë një lloj pikpyetje të madhe se çfarë po ndodh me këtë çift. A vërtet janë të ndarë? Apo është ky mekanizmi i famshëm që bëhet për followersa, për qendër të vëmendjes, për klikime me konotacionin që nuk janë bashk me njëri tjetrin, apo ka diçka që është krisur në këtë mes? Leo Gashi dhe Lela Seferi, dy ish banorët e Big Brother VIP Kosovës, të cilët ditëve të fundit me lëvizjet e pakta të tyre në rrjetet sociale kanë krijuar një tronditje të madhe tek opinioni publik shqiptar. Ato nuk bënin like të njëri tjetrit fillimisht, më pas hoqën fotografit nga Instagrami, do me thënë një rrugtim që tashmë e kemi mësuar se si shkon me çiftet, dhe tashmë kanë publikuar disa story. Ditën e djeshme publikoi Lela që thonte se gjithçka e kaluar është e kaluar dhe tani fillon një rrugtim i ri, ndërsa Leo ja ktheu me një okay dhe pik, do me thënë miratoi atë dëshirën të Leles. Tani, unë si të gjithë fansat e tyre kam të drejtën të ngrë dyshime, të ngrë hamencime, të ngrë analizë, me patjetër që për shembull unë nuk e besoj që Leo dhe Lela janë të ndarë dhe mendoj që ju duhet pak popularitet, ju duhet pak reklam, sepse të qenurit personazh publik, të qenurit figurë publike, të qenurit në nivelin të klikimeve, siç janë Lela, Leo apo Egli apo Xheneta e shumë personalitete të tjera, me patjetër që ne duhet të bëjmë skandale për të qenë në skenë. Do të thënë skandali është i njohur në showbiz. Po s'bëre skandal, nuk ke klikime. Tani shoh ca komente që fansat thonë mos është Xheneta arsyeja që Lela dhe Leo janë ndarë, sepse Leo ndante shumë kohë me Xhenetën në Fiber, bashkëbisedonin, qëndronin me orë të tëra në live dhe sikurse Lela mund të jetë bërë xheloze që Xheneta dhe Leo kanë kaluar një kohë së bashku në Fiber dhe mund të linte diçka mes tyre. Unë nuk shoh një karakter në fakt të përafërt mes Xhenetës dhe Leos, shoh një karakter miqësie, shoh një raport miqësor, po jo diçka përtej saj, sepse unë mendoj që njeriu vepron pas ndjenjave, vepron pas shpirtit dhe nuk më duket Leo një djalë që mund të bëj manovrime të këtilla për gjëra që nuk i ndjen. Ai ka qenë shumë afër ndjesisë së tij me Lelën, por publiku ka ngritur dyshime. Unë shpresoj që kjo ndarje të mos jetë e vërtet. Unë dyshoj në fakt në këto ndarje të artistëve shqiptar, sepse tashmë kjo forma e marketingu që po bën namin nëpër rrjetet sociale, por dua të marr mendimin tuaj. Besoni ju vërtet se është ndarë Lela dhe Leo?